Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotri, mirë se vini në pasditën e sotshme. Edhe sot do të jemi bashkë në transmitimin ton të drejt për drejt, ku do flasim për temat aktuale për sot. Në pjesën e parë të emisionit do të ndërlidhemi me personalitetin e ditës për të folur dhe për temën e ditës për sot. Të gjithë jemi të informuar që këtyre ditëve pushoi së jetuari akademiku, historiani e krijuesi i letërsisë Recep Qosja. Mirë po, për të folur për veprimtarinë e tij dhe më në detaje për të u njohur me krijimtarinë e tij, ne do të mësojmë gjatë këtij emisioni me personalitetin e ftuar në studio. Fillimisht do të lexojmë disa pjesë të shkrimeve të Recep Qosjes dhe do të shohim bashkë edhe disa libra të tij dhe rikthehemi në studio dhe rikthehemi në fakt në pjesën tjetër me personalitetin në studio. Apologji e Recep Qosjes, njeriut flamur që nuk kërkon kur mëshirë as pas vdekjes. Che Guevara i revolucionit dhe mendimit shqiptar. Kështu e tha mendimin e tij një shok im i njohur i quajtur Genc Llukaj. Akademik Recep Qosja nuk është thjesht një figurë e shquar e mendimit shqiptar, ai është një prani e gjallë e një vetdije historike të kombit, sepse Qosja nuk është vetëm një emër në panteonin e kulturës shqiptare, ai është një institucion në vete, një copë i jetë, një ndërgjegje kolektive dhe një zinxhir i një identitetit të shquar shqiptar. Ai ka farkuar ndër shekuj përmes sakrificës dhe përpjekjeve gjendjen dhe veprën e Recep Qosjes në një moment të tij më të lartë të çartifikuar si një intelektual më i shquar. Me të ky identitet nuk mbetet thjesht ngjeng, por bëhet koncept, bëhet argument, bëhet vetdije dhe çështje e artikuluar. Figura e tij është e njohur për kohën dhe është njëri nga kolosët e dijes dhe të gjuhës shqipe, njëri ndër mendimtarët që e modernizoi diskursin akademik shqiptar, duke i dhënë atij përmasa evropiane pa shkëputur nga rrënjët e veta. Në prozë, në ese, në dramë, Qosja mbetet një krijues shumë dimensional. Vepra e tij është si një dashuri dhe një shtat faje që dëshmon një ndërthurje të rrallë midis artit letrar dhe historisë apo asaj pjesës së ndërgjegjes së kombit shqiptar. Ai është një panteon i ringjallur, mbetet një fishkëllim e drejt për drejt ndaj formimeve morale, politike dhe shoqërore të shoqërisë sonë. Në dramaturgji, me ciklin Mitet të zhveshura, ai kontribon në thellë në filozofinë dhe psikologjinë e dramës shqipe, duke ngritur atë në një stat shumë të ri dhe modern. Në fushën e mendimit kritik dhe eseistik, Qosja shfaqet si një polemist i madh, një zë që nuk shmanget debatit, por kërkon që në një formë me domosdoshmërinë e vetë të tregojë të vërtetën. Ai e trajton identitetin shqiptar si një realitet kompleks, ku ndërthurën elemente të qytetërimeve lindore dhe perindimore, duke sfiduar çdo reduktim ideologjik dhe çdo interpretim të varfër në historinë tonë. Në këtë kuptim, ai nuk është vetëm një studiues, por është edhe një formsues i mendimit kombëtar. Por mbi të gjitha Recep Qosja është edhe një adhetar i madh pa kushte dhe pa kompromis. Shqipëria për te nuk është një kufi administrativ, por është një hapësirë shpirtërore që shtrihet nga preveza në nish. Ai nuk e njeh ndarjen artificiale të shqiptarëve sipas krahinave. Për të ai nuk ka shqiptar as nga jugu as nga veriu, por ka vetëm shqiptar të mirë dhe shqiptar të fjetur. Ky është morali i tij, një thirrje për vetdije, për dinjitet dhe për përgjegjësi kombëtare. Në leksikun e tij akademik dhe gjuhësor, shqipja fiton një dimension të ri. Ai është mjeshtër i artikullimit të një arkitekti të fjalës që ndërton mendimin me saktësi shkencore dhe me një elegancë stilistike. Gjuha e tij është e lidhur fort me tokën, me gjakun dhe me historinë. Një gjuhë që nuk është thjesht mjet komunikimi, por është një akt identitar. Përmes saj, ai jep frymë modernizimit, i jep modernitetit dhe mendimit shqiptar dhe vendos atë në një dialog me kohën dhe botën akademike bashkëkohore. Në madhështinë e tij intelektuale, Qosja mbetet një njeri i thjeshtë,
një jetesë larg përfitimeve dhe privilegjeve. Ai nuk e njeh hipokrizin dhe e përçmon atë, bile e krahinilizon për të, sepse kombi është një dhe i pandar për te. Kjo ndershmëri e rrallë e bën figurën e tij edhe më të madhe, sepse ai jo dëshmon për një përputhje të plot midis fjalës dhe jetës. Megjithatë, përmasat e kësaj figure nuk pasqyrohen gjithmonë denjësisht në realitetin institucional dhe mediatik. Mungesa e një vëmendje të nivelit që meriton një kolos i tillë, si edhe relativizimi i figurave madhore, përballë zhurmës dhe përditshmërisë politike, janë tregues të një krize më të thellë, krizës së hierarkisë së vlerave. Kur një mendimtar i këtij dimensioni nuk vendoset në qendër të vëmendjes kombëtare, pyetja nuk është për madhështinë e tij, ajo mbetet e padiskutueshme, por për maturinë tonë si një shoqëri për ta njohur atë më së miri. Sepse historia nuk shkruhet për ata që mbushin përditshmërinë me zhurmë të përkohshme. Historia shkruhet për ata që i përkushtohen kombit, që e ndërtojnë atë me mendim dhe me vepër e me sakrificë. Kjo nuk ndalet, as nuk shpërlahet si mediokur i mexhliseve politike, këtej apo atej kufirit administrativ, por të ata që ngrenë themelet të qëndrueshme të ndërgjegjës kombëtare. Dhe në këtë histori, emri Recep Qosjes zë një vend të pakontestueshëm. Në këtë kuptim të gjerë historik dhe intelektual, Recep Qosja qëndron me dinjitet të plot në panteonin e 5 ririndasve modern shqiptar në harkun midis shekullit 20 dhe 21. Ai është krahas Ismail Kadares, Mojkom Zeqos, Dritora Gollit dhe Ukshin Hotit. 5 figura që secila në mënyrën e vet i japin frymë të re mendimit të letërsisë dhe vetdijes kombëtare shqiptare. Brenda këtij panteoni, Qosja shquhet si një ndër zërat më të artikuluar dhe më të paepur të së vërtetës kombëtare. Në përputhje të plot me karakterin e tij të papërkulur, Recep Qosja dha një testament moral që ta e kalon jetën fizike. Ai nuk kërkoi ceremoni shtetërore, nuk kërkon solemnitet institucional. Ky qëndrim nuk është thjesht një zgjedhje e tij personale, por një akt i ndërgjegjshëm, refuzimi ndaj mediokritetit institucional dhe hipokrizisë së kohës. Sepse për një mendje si ky, dimensioni, madhështia nuk maten me protokolle, por me përmasat e veprës së tij. Ai është i sigurt se një ditë në të vërtetë e gjithë kjo do ta tejkalojë koha. Kush lindi i pavdekshëm në mendimin dhe në veprën e tij? Njeriu nuk vdes kurrë në ndërgjegjen e kombit, dhe Recep Qosja është pikërisht i tillë. Një prani që nuk shuhet, një zë që vazhdon të flasë, një ndërgjegje që vazhdon të zgjojë. Recep Qosja mbetet një njeri i flamur, një simbol i dijes, i guximit intelektual dhe i dashurisë së pakushtëzuar për kombin, një figurë që nuk përkulet dhe që nuk kompromitohet dhe që jeton në vetveten e tij për gjuhën, për kulturën dhe për Shqipërinë. Apologjia për të nuk është thjesht një akt nderimi, por është një detyrim, sepse figura e tij nuk i përket vetëm kohës në të cilën jetoi. Ato i përkasin përjetësisht kombit. Dhe ne atë përjetësi të Recep Qosjes, i cili qëndron si një shtyllë e fortë në mendimin dhe identitetin kombëtar, sot e përkujtojmë me mall dhe i themi profesor rrofsh dhe qofsh sepse je nder i kombit. Po pra ishte kjo një apologji në fakt për veprimtarinë e akademikut Recep Qosje, i lexuar nga vetë studenti i tij, profesor doktor Zeqir Kadriu, të cilin sot e kemi në studio. Faleminderit që keni pranuar ftesën, profesor. Faleminderit dhe juve që na dhat mundësinë. Vërtet është një merit e madhe dhe një satisfakcion që të flasësh për një profesor si që është Recep Qosja, i cili këto ditë fizikisht ndroi jetë, por ai gjithmonë do të mbetet në kujtesën tonë dhe në vetdijen tonë si njëri ndër krijuesit më të shquar në mesin e 5 atyre intelektualëve që përmendëm më parë, të cilët kanë dhënë fryte dhe vepra të dëshmuara për kombin. Profesor, ju keni qenë studenti i tij. Çfarë mund të na thoni diçka më tepër në lidhje me veprimtarinë e tij? Profesor Recep Qosja fillimisht ka qenë asistent në institutin
e gjuhësisë dhe letërsisë në Institutin e Prishtinës asë kohë, kur ne si student e kishim si simbol, karakterizohi me mjekrën e tij të zezë, karakterizohi me syzat që zakonisht i mbante, dhe ne kishim lakmi ta shihnim një intelektual të tipit të tillë, i cili ishte i ndërtuar në mes jetës dhe sakrificës dhe kishte kaluar, si thoshte edhe vetë, në për sfida të mëdha. Babai i tij kishte shkuar në kohën e luftës së parë botërore në Shkodër dhe një pjesë të jetës së tij, si ide dhe si ideologji, u kishte mbjellë edhe fëmijëve të vet. Dhe këta ishin rritur me mendimin dhe me qasjen se Shqipëria është një dhe si e tillë duhet të jetë, pavarësisht që fuqitë e mëdha në vitet 1913, në vitet 1918 dhe 19 në Londër, në Paris dhe në qendrat botërore të ndikimit asaj kohe e ndanë Shqipërinë në 5 pjesë dhe si e tillë ajo mbet ashtu siç e kemi edhe sot, Shqipëria lëndineze, për fat mirë Kosova, siç është, me atributet e shtetit të ri tani, dhe ne shqiptarët që jetojmë në Maltëzi, ne shqiptarët që jetojmë në Maqedoni dhe Gjetju. Profesor, ka qenë një specifike veçantë në fakt për sa i përket vdekjes akademikut Recep Qosja. Ai ka vdekur në rrethana jo të zakonshme, pa ceremoni fetare, pa ceremoni shtetërore, bile dhe pa praninë e mediave, edhe pse ka qenë një kontribues shumë i madh i shoqërisë shqiptare. Përse vallë ndodhi kjo? Janë disa arsye të cilat e kanë sjellur profesorin në këtë pikë që ka deshtë të jetë jashta protokolleve, jashta kuluareve, jashta këtyne prezentimeve të shumta që i bëjnë disa herë partitë politike, asociacionet, shoqatat e ndryshme. Dhe ky ka pasur arsye të tjera, më të fuqishme se kaq. Recep Qosja, siç e dim, në 10 vitshin e fundit, dekada e fundit, e demoralizoi shumë, jo për vetë faktin që shoqëria shqiptare nuk eci në rrugën të cilën ai kishte trasuar, sepse ai është i shquar për krimtarinë e tij, jo vetëm letrare, artistike, nuk ka shkruar vetëm drama, nuk ka shkruar vetëm romane dhe ese, po ka shkruar edhe vepra publicistike, ka shkruar Populli i ndaluar, një libër, ka shkruar vepra të tjera të cilat janë po ashtu të karakterit politik, 3-4 sosh, të cilat mund të t'i përmendim, po do na merr kohë sepse ato ngërthejnë në vete një hapësirë të madhe të qasjes së tij në fushën e politikës, për të cilën ai natyrisht se deri në fund të jetës së tij ngeli i pakënaqur. Ngeli i pakënaqur nga rrjedhat që u krijuan jo me fajin e shqiptarëve, por një pjesë edhe me fajin e tyre, sepse një popull që nuk është mirë i organizuar, ai natyrisht se shpesh është i detyruar edhe të varet nga veprimet të cilat ja përcaktojnë të tjerët. Kështu ka ndodhur edhe me popullin shqiptar. Recep Qosja ishte një nga figurat i cili nuk lëshonte pe në këtë çështje të cilën ai e konsideronte si madhore. Dhe jo rastisht në apologjin që përmendëm thuhet se ai nuk njifte shqiptar të jugut të veriut, po ai njifte Shqipëri etnike, për të cilën vdiq dhe mbeti me shpresën se një ditë kjo do bëhet. Arsye tjetër pse ai nuk lejoi që të ketë ceremoni në varrimin e tij është sepse siç del në pak këtyre ditëve, nipi i tij, Valjeti, kishte nxjerrur një letër të cilën ai si duket e kishte shkruar para 10 vitesh. Në kohën e 5 vjet më të madh, kur ai ishte i demoralizuar për bëmat që ndodheshin në mesin e shqiptarëve, dhe ai në vija shumë të qarta kishte thënë që duhet të vdes vetëm në praninë e familjarëve dhe nipit të tij dhe duhet varrosem afër varrit të shoqës së tij, e cila pa vdekur më herët shpresës. Dhe ashtu ndodhi, familjarët e tij e quan të ashtu quajtur në amanetin e tij në vend, dhe ai mbetet një figurë e cila edhe sot e kësaj dite, pavarësisht se nuk ju bën ceremoni, vepra e tij do të shëndrisë në të ardhmen
dhe do t'jetë një simbol rezistence apo një apologji e shëndosh për të gjithë shqiptarët. Megjithatë, kjo profesor, çfarë paraqet dhe sa reflekton për intelektualët e Kosovës, për akademikët, për Kosovën dhe Shqipërinë në përgjithësi? Natyrisht që kjo shumë gjë do në të thotë. Do në të nxjerrë në sipërfaqe se sa të pakujdesshëm jemi ndaj njerëzve të mëdhenj, ndaj intelektualëve, ndaj shkencëtarëve, të cilëve natyrisht jo që u dëgjojmë fjalën, po ndonjëherë edhe i përbuzim. Kështu ndodhi edhe me Recep Qosen. Ai në vend që të kishte një kabinet vetin ku do punonte si akademik që ishte, ai u detyru të tërhiqet në dhomën e tij të shtëpisë së vet dhe të punojë atje deri në fund të jetës së tij, duke mos i kushtuar rëndësi institucionet shtetërore të Kosovës, sado që kishin edhe problemet e veta të shtetërformësisë, po edhe më parë, edhe më vonë kur ajo u çlirua dhe si e tillë, domethënë kaloi nëpër sfidat të cilat i ka disa edhe sot, nuk arriti që disa intelektual të tipit si Recep Qosja t'i ofroj dhe t'u jap ndihmë dhe përkrahje që ata të jenë edhe më të fryqëm, edhe më të pjellshëm në fushën e shkencës dhe të akademisë. Po. Megjithatë, profesor, të flasim edhe pak për çështjen e akademisë. Ai ka qenë akademik, mirë, por nuk ka qenë shumë i afërt me Akademinë e Kosovës. Për çfarë arsye ka qenë kjo? Ja munduar të marrë mendime nga shokët e tij, profesor Recep Ismaili dhe të tjerë, të cilët kanë qenë miq të ngushtë të tij, profesor Agim Vica dhe të tjerë, dhe të pyes se përse Recep Qosja nuk është në Akademinë e Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Kur në atë akademi ka njerëz të cilët janë me kapacitete më të ulta, jo për t'i nënvlerësuar, por për t'i krahasuar me Qosen, janë vërtet më pak afinitete, sepse më pak kanë vepra publicistike, më pak kanë drama, më pak kanë romane, më pak kanë të shkruara vepra të cilat do jenë të dobishme. Dhe këtë nuk kam arritur ta marr si përgjigje. Duke arsyetuar dhe duke justifikuar në radhë të parë mos kënaqësinë e vet profesor Qoses, i cili për shumë arsye ka kritikuar Akademinë e Shkencave të Kosovës për një mos koordinim të mjaftueshëm me Akademinë e Shkencave të Shqipërisë dhe me akademitë tjera si motra të cilat do të së ndërtonin një strategji, sepse roli i akademisëve është që të krijojnë një strategji për ta ndihmojnë shtetin, qoftë në aspektin politik, ekonomik, po edhe në aspektet të tjera në fushat të ndryshme si jurisprudenca të tjerë, sepse politikanët e sotëm në shumtën e rasteve i kemi njerëz ashtu siç janë. Pa i ofenduar, janë njerëz të cilët nuk kanë përgatitje të mjaftueshme për të dhënë kahje çështjeve të rëndësishme të cilat do të jenë në interes të zhvillimit kombëtar, qoftë në ekonomi, qoftë në jurisprudencë, qoftë në fusha të tjera të shkencës dhe kulturës të cilat i nevojiten një shteti. Akademitë si motra botërore, akademitë e shkencave i kanë bazamente kryesore ku mbështeten dhe ato pyeten për çdo gjë. Tek ne, për fat të keq, kjo nuk funksionon kështu. Nuk ka funksionuar as te Akademia e Shkencave në Prishtinë dhe nga ky aspekt Recep Qosja ka qenë i mllefosur, nuk ka qenë i kënaqur me punën që bëjnë ato, me veprimet që marrin, me projektet që kanë ndërtuar brenda një periudhe, dhe të gjithë këto e kanë demoralizuar ose e kanë sjellur në një pikë që ai jo që vetëm s'është pajtuar, por edhe i ka sugjeruar që të ndrojnë kahjen e veprimit të tyre dhe të orientohen andaj, nga ai kishte dhënë sugjerimet e veta, sepse se një figurë e tillë, ai nuk ishte vetëm figurë letrare, nuk bëri vetëm historinë e letërsisë shqipe, nuk krijoi, domethënë, vetëm drama, vepra të tjera, romane dhe ese, por ai krijoi edhe veprat publicistike të cilat natyrisht nga praktika që i shifte në jetën politike, donte të sugjeroj të gjithë shqiptarëve që të ndrojnë kahjen e tyre dhe veprimin e tyre për një rrugë më të drejtë.
dhe si që dim, ki ka qenë edhe nënshkruesi i marrëveshjes Rambujës. Rambujeja është një nga dëshmit historike të formësimit të shtetit të Kosovës dhe Recep Qosja në ati pikpamje ka dhënë kontribut të madh. Më kujtohen rastet kur Madeleine Albright, e cila ishte atëherë një sekretare e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i pat thënë në mënyrë shumë decide që tani është rasti i mirë që Kosova të nënshkruaj këtë marrëveshje, se po nuk e nënshkroi, do të ndryshoj kahjen e vetë të historisë dhe mund të bëhet mund të kaloj në një orientim tjetër më ndryshe. Në këtë drejtim ka dhënë kontribut Recep Qosja me shokët e tij atëherë, sepse një nga kolegët e tij ka qenë edhe Ibrahim Rugova, të cilët së bashku kanë qenë në fillim në lidhjen e shkrimtarëve shqiptar të Kosovës dhe përmes asaj kanë luftuar edhe shoqatën e shkrimtarëve të Serbisë aso kohë, e cila natyrisht ka pas qëndrime jo të mira, jo të drejta ndaj Kosovës, përgjithsisht dhe popullit shqiptar. Profesor, ju përmendet pak më herët edhe shkrimtarin Ismail Kadare. Akademik Qosja në fakt ka pasur, siç e dim, një polemik të ashpër me shkrimtarin Kadare. A mund të na thoni rrethana që u zhvillua kjo polemik dhe ku që motivi? Në historinë e dy figurave të shquara të kombit shqiptar, Ismail Kadare, që është njeriu i letrave shqipe, i njohur si autor i përkthyer në më shumë se 45 gjuhë të botës, dhe Recep Qosja si një, po ashtu edhe një krijues dhe një poliglot, po edhe një intelektual shumë funksional, kanë pas një polemik e cila ka tërhequr vëmendjen e shqiptarëve. Gjithë secili prej nesh kur ka lexuar polemikën në mes Qosës dhe Kadares, nuk kemi qenë shpirtërisht të qetë. Për vetë faktin sepse kur dy intelektual trajtojnë një temë, ajo merr edhe për masat gjithë popullore. Kështu që Qosja në një farë mënyre, duke qenë objektiv, ka mbrojtur tezën që një pjesë e kulturës shqiptare është trasuar në periudhën e shekullit 15 e këndej, sepse prej asaj periudhe me ardhjen e turqëve në Ballkan kemi përqafuar fenë islame dhe kundër kësaj në një farë mënyrë ka dalë edhe Ismail Kadare duke i thënë që para se të ishim musliman ne kemi qenë të krishterë. Dhe këtu polemikat kanë zgjatur për disa muaj rresht, mund të them, duke i dhënë përgjigje njënit se cila është arsyeja dhe cila nuk është arsyeja. Polemika u zhvillua gjatë dhe ajo shpeshherë dhe ka dhënë indicie, domethënë, tek masat e përgjithshme, veçanërisht tek intelektualët, tek studentët dhe tek njerëzit të cilët i kanë njohur këta dy intelektual, duke u dhënë atyre secilit formën dhe mënyrën e vet. Dhe në këtë aspekt unë drejtën me thanë, pas gjithë asaj polemike të gjatë që është zhvillua, gjithë secili prej tyre mandej ka nxjerrë argumentet e veta. Në qoftë se do pyetni se cili doli fitimtar në këtë aspekt, aty fitimtar nuk ka, secili shtron argumentet dhe kundër argumentet e veta. Recep Qosja ka mbrojtur linjën e këtyre shqiptarëve që janë me besim islam, dhe më thënë, sepse sipozohet që jemi 70%, dhe Ismail Kadare këte e ka mohuar, sepse e ka trajtuar atë si një çështje e cila, dhe më thënë, më shumë i ka bë dëm kombit shqiptar se sa. Dërsa Recep Qosja këtu në këtë aspekt ka dhënë mendime se përveç mangësive që mund të ketë, dhe më thënë, dhe kulturës që ka trasuar ose ka mbjellur perandoria osmane, kemi edhe gjëra të tjera të cilat në një farë mënyrë thuhet që e kanë mbrojtur kombin shqiptar për mos asimilim e kështu me radhë. Dhe kjo polemik ka zgjatur një kohë të gjatë dhe në fund përsëri kam bindjen që derisa ishte gjallë edhe Kadare, sepse Kadare ja vdiq para një viti dhe Qosja ka vdek shumë shpejt para 3-4 ditësh, në fund janë pajtuar
dhe kanë shtridorën njëri tjetrit dhe kështu veprojnë edhe intelektualet e mëdhej, duke i thanë argumentet dhe kundër argumentet për një çështje, por në fund duke e lanë opinionin që të vlerësoj, domethënë për to. Dhe kështu ka përfunduar. Ma në detaje është një periudhë gjatë asaj polemike dhe po të him aty na duhet një kohë shumë e madhe për ta konsumuar gjithatë. Profesor Qosja njihet edhe si romancier, dramaturg, eseist, polemist dhe krijues i shumë zhandreve. Ju kishit përzgjedhur në një status këtyre ditëve, keni veçuar përmes rrjetit social Facebook, të flisni për vdekja më vjen prej syve të tillë. Përse keni veçuar pikërisht këtë? Romani Vdekja më vjen prej syve të tillë që kemi këtu është një roman që mua më ka bërë përshtypje. I njëjti roman është bërë edhe film, është dramatizuar në kohën, sepse është një nga romanët që është shkruar, domethënë ka vitet e 70-ta, mas viteve 70-ta, dhe Qosja tregon jetën e rëndë dhe të vështirë të popullit shqiptar në Kosovë nën thundrën e perandorisë së re serbe. Aty tregon se si maltretohen shqiptarët, se si dëbohen, se si nga vendet e tyre, domethënë i detyrojnë që të tërhiqen, që të asimilohen dhe mbi të gjitha edhe të televizin prej vendi. Kjo ka ndodhur gjatë historisë me shqiptarët, veçanërisht është ajo periudha e famshme e keqe e këtyre Rankovićit në kohën e viteve 52-56, kur shqiptarëve u është imponuar dhe u është bërë dhunë, u është bërë trysni, shtypje, sepse dikush u ka dhënë një armë për ta mbajtur, ai tjetri pastaj e ka paraqitur dhe për një armë mandej janë dëshkuar krejt familja. Një pjesë për tyre i kanë detyruar me forcë lëvizin nga Kosova, i kanë bërë të ashtu quajturat viza që quheshin aso kohë, visikat i bënin për t'i depërtuar në Turqi, dhe ajo periudhë ka qenë një periudhë shumë e errët. Pikërisht për atë romani Recep Qosës, Vdekja më vjen prej syve të tillë, tregon dhunën e madhe që ushtrohet ndaj popullit të Kosovës. Dhe më kujtohet në filmin që e kam parë, sepse përveç që e kam lexuar si roman, një nga personazhet është edhe Danjoli Sherkos, është një personazh negativ, i cili në të shumtën e rasteve kur shqiptarët i merrnin dhe i futnin në përburgje, ai i maltretonte duke u kërkuar që të nxjerrin në sipërfaqe të dhëna dhe gjëra të cilat ata nuk mund të jepnin përgjigje. Dhe keqja më e madhe ishte se në ato burgje ato shpesh edhe lekfidoheshin, mbyteshin, ka pas raste që kastroheshin meshkujt vetëm e vetëm për t'i detyruar që të mos jenë më domethënë shumëzues të popullatës, dhe kjo është një nga elementet dhe fenomenet që e trajton Recep Qosja në këtë vepër. Prandaj unë e mora atë dhe në momentin kur dëgjova që ndroi jetë, mu rikujtua krejt ai roman dhe nxora në faqen time në Facebook për ta parë që sa e rëndë dhe vështirë ka qenë jeta e popullit shqiptar në një periudhë që tani nuk jetohet ajo, ka qenë periudha e viteve 50-60 e këndej, deri edhe më vonë në vitet kur u bëi marrëveshja famkeqe për zhdukjen e asaj popullate shqiptare që nga Nishi, që supozohet të kenë qenë më shumë se 300 fshatra, dhe të cilat janë depërtuar me forma dhe mënyra të ndryshme me një marrëveshje serbo-turke dhe janë depërtuar në Turqi. Dhe për fund, profesor, në pika të shkurta, sipas jush Recep Qosja, ku e ka vendin në historinë e të BM-ve të tij? Recep Qosja është një figurë poliedrike, një figurë shumë dimensionale, një figurë letrare. Është një rilindas i kohëve të fundit të rilindjes së shekullit 20 dhe 21, i cili me shumë të drejtë vendin e ka në altarin e të BM-ve të njerëzve të mëdhej të kombit shqiptar. Si i tillë, ai fizikisht edhe pse ka vdekur, por vepra e tij jeton, ka shkruar më se 30 vepra sa di unë,
që janë vepra voluminoze, ka shkruar historinë e popullit shqiptar, sepse edhe veprimtaria e tij ka filluar që më herët me romantizmin shqiptar, por në tërësi, edhe pse ishte njëri nga doktorantët që patë bërë një studim shumë serios për jetën dhe veprën e Azdrenit, njëri nga rilindasit kombëtar, ai në mënyrë të detajuar ka marrë të gjithë rilindasit prej më herët, prej Deradës e Këndej, dhe i ka trajtuar në veprën Historia e letërsisë shqipe në vëllimin e parë, të dytë, të tretë, dhe si të tilla edhe sot janë një dëshmi e madhe. Është figurë që do mbetet në historinë e kombit shqiptar si një emër i cili nuk u dorëzua as koluareve, nuk u bë pre as e politikës ditore, por mbajti qëndrimin e vet si një intelektual i vërtet dhe si i tillë mendoj se ka merita për të mbetur në altarin e figurave më të shquara të kombit shqiptar, jo vetëm në Kosovë, por në mbar shqiptarinë gjithandaj. Profesor, faleminderit shumë për këtë elaborim kaq të bukur të jetës dhe veprës akademikut Recep Qosja. Ju falenderojmë shumë që ishi pjesë e emisionit tonë. Ju falenderoj edhe unë juve për kontributin që jepni, mundësinë që po na jepni dhe urojmë që të kemi takime të tjera edhe bisedat të tjera për figura të shquara, sepse kemi edhe të tjerë përveç Recep Qosës, por me që jemi në një moment kur ai ka ndruar jetë, shpresoj që do shihemi sërish në raste të tjera. Faleminderit shumë edhe një herë për kontributin tuaj, profesor. Të nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës, ju vazhdoni qëndroni dhe më tutje me programin tonë.